Chiara teta. Është bërë personazh në shtëpinë e Big Brother VIP të... Jo më tepër, prate, çfarë përfaqëson? Si so për nga cmimet e Luis Eilit ndaj saj. Mirë po Kiara, është përpjekur të mbaj gjithë më larë këngëtarin Shkodran. Vërsi duket Kiara ka momentin të kdjallja shtëpis. Big Brother VIP Albania. Mos harën të bëni subscribe channelin, Shqipfaj, që të cilëm gjithë dhe të fakt interesant dhe Shqip, dhe të lajme nga showbiz shqiptar. Por pavarësisht asaj që shojmë në ekran e emër Klojës, ditën e ejnëte ka qenë gazetarja, dhe Sara Karajskaj, që ka reaguar për sjellën e Kiara tetës. Si pas saj, ajo e ka mendjen të kaje që ka për jashtë. Por kush është i dashur i Kiara tetës? Ai që ka për jashtë dhe që ka një lidhje dashurore. Burime për Tirana Web bëjnë me dije se bëjt fjallë për. Djalin e biznesmenit. Eroni më parë ka punuar në kabinetin e kryeministrit Edi Rama, deri në momentin kur xhaxha i tij u arrestua. Çifti ka një lidhje në harmoni të plotë dhe serioze, edhe pse i kanë shmangur postimet publike së bashku. Po të njëjtat burime konfirmojnë se Kiara Teta ka lidhje familjare me eksponent të rëndësishëm të Partisë Socialiste në Lunjsh. Më saktë, burri tezës së saj është Bujar Çela.